gjindët janë kryuar nga zjarri patym e paprush. Gjindët janë kryuar nga zjarri, flaka patym e paprush. Ka që është informacioni që jep Kur'anin mbi strukturën dhe entitetin e gjindëve. Por, në një vend tjetër përdoret edhe shprehja, zjarri përvëlues që hynë në porët e trupit. Me gjithë këtë, entiteti dhe cilësia e gjindëve është të përne prapë se prapë e panjohur. As teleskopët dhe mikroskopët nuk na kanë treguar gjërë mësot, mbi një botë të tillë dhe entitetin e saj. Gjindë do të thotë i mbuluar, i fshehur, i maskuar. Për të përshkruar gjindët, përdoren shprehje të tilla si një rrezë zjarri, një zjarr që digjet duke flakëruar, duke shpërndarë shkëndija për rreth, si prush ose si qymyr i ndezur e tjerë. Por nuk e di nëse shprehje të tilla janë apo jo të mjaftueshme për të përshkruar gjindët. Ashtu, siç është mbledhur entiteti morfologjik i njerëzit nga toka, në gjendje koncentrati proteinash, edhe gjindët bartin veçoritë e zjarrit, me që janë marrë nga esenca e zjarrit. A është lënda e gjindëve air incandescent, apo një përzierje si flak e airit me zjarrin, apo radiacion, grimcë, apo dritë, diellore, nuk e dim. Ndoshta një lëndë që përmban cilësinë e të gjitha këtyre, apo ndoshta si grimcat përbërëse të atomit, si rrezatimet e tyre, apo një përzierje jonike me përardhje nga bota nën atomike, apo një trup eterik, apo një antilëndë. Po, gjindët mund të jenë në trupa eterike. Në lidhje me këtë, megjithëse në ajetet kuranore nuk ka ndonjë gjë të qartë, në hadithet profetike diku thuhet se arshi i Allahut ndodhet mbi errësirë e diku mbi ujë. Në thënë në parë, ndoshta përdoret fjala ama, që do të thotë errësirë verbëri, por që në rastin konkret nënkupton diçka fluide si eteri. Me që kjo nuk është një çështje besimore, për qëndrimi i gjatë mbi të është i panevojshëm. As mos qënja e eterit është shpeguar gjërë tani, as qënja. Mund të ekzistojë si grimca më e vogël, si një lëndë aq e të dukshme e fluide, sa të mos të lodot. Kush e di, ndoshta atje ka materia konsumohet plotësisht, aty fillon eteri. Gjindët ndoshta janë në përmasat e kohës dhe të hapësirës, qënje që si shohim do të brenda valve të dritës që na e tregojnë materjen. Edhe sikur të bëhen përpjekje për të thënë ca gjëra me anë të fjalëve dhe shprehjeve shkencore, arritja në konkluzione të prera për lëndën dhe për bërjen e gjindëve do të thotë të bësh komente dhe interpretime të gabuara. Gjë që për ne do të thotë të vesh në pikpyete revelacionin hynor. Sepse ne nuk e dim çdo të thotë fjala mariç, apo nar, apo narin semun, që përdoret në Kur'an. Pashini se që formë merë njëriju që e ka esencën nga toka. Atëhere, kush e di se si është zjarri nga i cili janë kryuar gjindet.